Përshëndetje të gjithëve. Atëherë tani jemi me një video tjetër. Siç thamë në videon e 4 pikave kryesore në Forex, një nga ato pika ishte edhe trading plan. Pra, për sa i përket trading plan, duhet të dim që trading plan është si themi diçka që na mban ne në shina. Pra, për ta thënë në fjalë më të thjeshta. Çdo gjë duhet të ketë një plan që të eci sa më mirë dhe të eci sa më korrekt, mos lien hapësirë për gabime. Dhe në Forex duhet ta kemi me patjetër një plan. Ky plan do ketë shumë si të themi qëllime, do ketë shumë pika në vetvete dhe ato do i shpjegojmë me këtë video këtu. Kështu që fillimisht Trading plan nuk është gjë tjetër përveç se një plan tregtimi i cili çdo tregtar duhet ta ketë për të pasur të qartë se si do eci, do me thënë tregtimi i tij kohë pas kohë. Pra fillimisht trading plan, çfarë ka në trading plan, çfarë duhet të kesh të qartë dhe çfarë qarson trading plan fillimisht çiftet që do tregtosh. Pra, Forexi nuk është që kap e tregto këtë çift të duash. Forexi është të masterizosh, do me thënë, disa nga çiftet që ti njohësh sa më mirë lëvizjen e tyre dhe normal që në një trading plan duhet të dish se çfarë çifte do tregtosh. Së dyti, që duhet me pa tjetër të jetë e qartë është sa përqind do riskosh. Riskosh. Dhe kjo duhet jetë e qartë në momentin që ti e ke 1% që do riskoj për tregti, po themi sepse kjo do jetë për tregti. Ti në qëfë se ndi këtë nuk i le apsir vetës që njërë të rizikosh 3, njërë 4 dhe të gjitha këto janë gabime. Kështu që në momentin që ti e vendos njërë se sa do rizikosh, për shembull 1% ri korekt, sepse trading plan duhet respektuar atë që e ndërton vetë, atëherë do ishte shumë gjë e mirë. Pra fillimisht kemi çiftet dhe dyta është përqindja që ne do riskojmë. Po ashtu çfarë do kemi tjetër në trading plan është një moment. Është klasifikimi i strategjisë, pra strategjia me të cilën do të tregtosh. Po ashtu tjetër çfarë ka trading plan? Trading plan ka sezonin ose kohën kur do tregtosh. Sezonin ose kohën që do tregtosh. Çfarë ka tjetër? Trading plan ka rregullat e entry. Pashtu ka dhe rregullat e daljes, pra janë të dyja, rregullat e daljes nga një tregti. Dhe po shtoj gjithashtu dhe rregulla disiplinore që do i shpjegoj se çfarë janë. Rregulla disiplinore. Atëherë duhet të dini që për shembull unë po shpjegoj trading planin tim që në bazë të këtij ju të krijoni trading planin tuaj. Merret një fletore ose diçka dhe vendos trading plani im që unë do e zbatoj. Pra
Para çdo tregtie, unë do e shoh trading planin tim, a po e respektoj, a jo. Atëherë, çifte që do tregtoj. Po e bëjmë kështu. Vetëm një moment se s'po e kap, ok. Çiftet që do tregtoj. 24. Çifte që do tregtoj në shembullin tim janë Europoundi dhe AUD/USD. Pra unë e kam të qartë që do tregtoj këto dy çifte. Sa për qind do riskoj? Sa për qind do riskoj? Po marë parasysh një, për trade, pra pa e bëj për trade. Një për qind. Strategjia me të cilën do tregtoj strategjia me të cilën do tregtoj për shembull Asian High and Low. Asian High and Low. Sezoni që do tregtoj. London Session. Pra sezoni londinez nga ora 9 deri në orën 2, pa e marrim parasysh. Pra e vendos dhe ti e ke të qartë se ti je aktiv në çarte nga ora 9 deri në orën 2. Ti vendos edhe shikon për entry nga ora 9 deri në orën 2. Rregullat për entry, çdo strategji i ka rregullat e saj, kështu që në momentin që mësoni strategji, dalin një dy tre rregulla. Pra çdo strategji ka ato rregullat e saj, të cilat duhet të zbatohen dhe kjo është kryesorja që ta shohësh para se të vendosësh një tregti. Dhe rregullat e daljes, normal edhe për rregullat e daljes, çdo strategji i ka të sajat. Unë po e bëj copy këtë këtu. Rregullat e daljes. Pra dhe këto duhet i keni të qarta. Po ashtu dhe më falni. Duhet jemi këtu, ok. Dhe për sa i përket rregullave disiplinore, në rregullat disiplinore mund të fusim për shembull vetëm një moment. Në rregulla disiplinore, për shembull, mund të fusim nuk tregton gjithë javën nëse u mbet dy tregti, për shembull, një që e kam unë si rregull, nëse u mbas dy tregti, unë nuk tregtoj më gjithë javën dhe shikoj qetësohem për të pasur një javë sa më produktive tjetrën. Shkaku që kur u mbet dy për shembull gjatë javës do tentosh me do e mos ta kthesh profitin e tjerë e tjerë dhe janë disa gjëra që nuk ndikojnë mirë. Pra, këtë e kam si regull. Po ashtu regull duhet kesh edhe profitin. Për shembull regull tjetër është 3%. Qofse kap 3% javë, unë e mbyll javën dhe nuk tregtoj më pres javën tjetër. Po ashtu mund të kemi regull discipline që për shembull orën kur do jemi para çarteve, për shembull London Session hapet në orën 9, unë duhet të jem në 8:30 para çarteve, që gjysmë ore të analizoj dhe të jem gati në orën 9. Pra ka disa rregulla disiplinore që
mund t'ja vendosësh vetë vetes. Pra ky është krijimi i trading plan sa do i vogël, po që si themi të mban në shina dhe për shembull nuk të lej ty të rrezikosh 3%, që është gjë e keqe. Nuk të lej ty që të tregtosh për shembull në Asian session që ti i duke fjetur. Nuk të lejtë të trektosh çifte që ti nuk i njeh, për shembull si pound, jenin e tjerë e tjerë. Rregullat e hyrjes dhe daljes nga një tregti i ke të qarta dhe tregtia bëhet akoma më shumë precize dhe rregulla disiplinore që të mbajnë me disiplinë të saktë. Kështu që ky ishte një trading plan, çfarë është trading plani dhe një shembull i një trading plani sa do të vogul për ju që mund ta ndiqni.